Drini poetik, këtë vetë shënon edicionin e ti të 7 me radhë. Dita e pare festivalit të poezis filloj me sesionin letrar, dy kolosët e kulturës son, kushtuar shkrimtarve Adem Demashi dhe Ismail Kadare. Festivalin e hapin nën kryetari i lidhjes së shkrimtarve të Kosovës, profesor Shyqri Galica, i cili tha se veprimtari dhe shkrimtari Adem Demashi është njeriu që me vetë mohimin e ti ka arritur të bëjë atë që askush se ka bërë për kombin e vetë. Duke qeni vendosur që në nisën të jetës, i bërmosur me atë dashuri si asnjë tjetër, këtë e kanë dëshmuar 3 dekadat në burgjet më famëqësia të ish Jugoslavisë dhe veçanërisht përfaqësimi i ushtrisë lirimtare të Kosovës në kohë tragjike që po përjetonte populli ynë. Profesoresha Shefkie Islama i tha se personaliteti Adem Demaçit bashkon adetarin, shkrimtarin dhe protagonistët e ndodhive të sotme. Vepra e tij letrare shfaqet jo vetëm njeriu në përgjegjësi të lartë në procesin historik të sëndërtimit të lirisë sonë, po edhe shkrimtarin misionar që bashkë me lirinë politike gjakon edhe lirinë mendore e shpirtërore të njeriut shqiptar e të njeriut në përgjithësi. Ndërsa Emir Kabashi nga Instituti Albanologjik tha se vepra Ismail Kadares jo vetëm që veçohet për strukturën e ndërtimit dhe për fytyrimit të Shqipërisë artistike, por ajo promovon Shqipërinë në kulturat e botës dhe tek shqiptarët. Vepra aty është veçantë në radhë parë për letërsinë kombëtare shqiptare. Është veçantë në strukturën e ndërtimit saj artistik dhe mbi gjitha është veçantë për përfytyrimin e Shqipërisë artistike që ka krijuar me veprën e tij, cilën kulturat e popujt ndryshëm të Evropës dhe të botës, por edhe kultura shqiptare, nuk e kishin njohur deri me veprën e Kadares. Në këtë edicion të festivalit të poezisë do të jenë pjesëmarrës afër 60 poet nga Kosova dhe Shqipëria, 4 nga ta i promovuan veprat e tyre poetike me tema të ndryshme sociale kulturore. Festivali ndërkombëtar i poezisë Drini Poetik për 2 ditë me radhë do të shtrihet në Prishtinë, Prizren dhe Kukës.